Ti profesor, si do ta lesh me mua, ti se kam orën ti ka vajtur ora ke. Është profesor ti babuç. Mos u kristi me njëri tjetrin se për zotin do zihen. Jo, unë e kam nis me këtë dhe ti jam betuar që do ngec me këtë, se ky ka filluar. Me profesorin mos. Jo, ky ka filluar këtë. Mos e për zotin e shumë agresiv babuçi, le çfarë bën kështu. Për kokë të plakës do dhe prandaj unë ja kam thënë, ai e ka kryet vetë me mua. Ky kur zgjen akullore andej vjen nga ty. Po zama, po bësh aka profesori të babuç. Ndoshta nuk e njeh. Po bësh aka profesori o zama. Po ti e di që vllai s'merret me këto lloj sporte. Po ky i shkreti po çfarë bën tash? Po mu pasaj, prandaj po them ore. Unë e mbaj me të te portë e shkollës tani na u bë drejtor. Na qiu ne tash na pri para. A më është të vlla. Jo me të gjithë. Unë të kam respekt, të kam krijuar respekt që fillim. Dëgjoj po dale ti se ti me këtë qetësi të edhe do të na qishte terve, pa vazha vazhe, dale se nuk na qit do terve ti me këtë qetësi ti thotë dëgjoj çik thotë. Një sekond, o vlla, të lutem, një sekond. Se po, tani jemi te fusha. Të lutem, thoshti ky është profesor realitet. Po vlla, se tani jemi te fusha ime këtu, e kupton ti? Doli ballani, o vlla. Një sekond, tani dëgjoj tani. Imagjino sikur të vazhdoj shaka me ty për kokë time, e vlla. Tani unë këtë punë do bëj me juve, vlla. Ore, shiko tani ti. Erdhi më ngacmoi. Po vlla, nuk i kam kthy për budalla, ti më zore në live mua, ne ishim mirë e bukur, po qeshnim gjithë natën, po bënim shaka. Erdhi negativi, pak ishim ato dy motrat me mustaqen. Erdhe dhe ti, ule mua vure dhe katër. Ule katër. Witcher. Po pa pale, apo qeshnim atë natë ishim në qefe vlla. Po. Erdhi babuçi aty tak, Po ne shaka me ore mos shani jeri këtera mua, se ja u qiva motrën, mos shani jeri këtera mua. Po të hënë barku çfarë po ha. Po pse të haj barku më? Po çfarë? Po babuç, gjej sekondë vlla. Po. Tani unë ngacmova ty se e thash babuçin me ke ma e muhabetin me babuçin. Po vlla ti ma cive gjithë natën mua, do dhe ty të fikosh orën e mësimit. O ina. E, po babuç, po unë të thash o vlla, të thash që nuk ngacmon me të keqe profi. Pastaj gjej sekondë o vlla, unë ngacmova se të kam në zonë are. Ore shumë mirë bere ti vlla, po jo gjithë natën, unë un ba motra me mustaqe ti ba mua. Ore thash ça po be ato vlla, mirë, Qia nenën, thash, o e ka vera pili motrë, thash, është e prishur, o e ka ky me mua, dhe. Ne ishim mirë e bukur, po qeshnim shaka, ky pa. Bera si kush e kuptova të para, të bera role të puta unë se do e dje që ta shaj edhe, edhe ishte shumë i mirë, dhe thash, Ore babu, gjej sekondë, Pra, merr gjëra shumë, o vlla. Ta kesh frikë kur të thotë me qetësi, ha. Një sekondë, o vlla, ti i merr gjëra shumë seriozisht. Të kam vllare, mos i merr Po shumë në mes njerë të seriozisht. gjyshti marrë. Ty, ty, ta, u, hy, kë. O vlla, dëgjoj sekondë. Pra po Këtu vlla, në TikTok, pas ka duar në shtëpi, mos pas i ka merr vajtur gjëra në shumë batë. seriozisht një. E para, o vlla, se ashtu i bie të vritesh me njerëzit, se po u vrave me mua, imagjino çfarë do bësh me të tjerët, e kupton apo jo? Ate po mendoj i di, thosh, qia ro për ty që bën me i qeti, thosh. Jo, po se kupton ti, nuk e kupton ti profesor. Ai Po shumë qëllon mirë të se ti. Ku ke vajtur? Ai qëllon. Dëgjoj që këtu, dëgjoj që këtu. Unë e di ku e ka babuçi valla. Se të ishte ndonjë tjetër do t'i thoshte, okay, okay, hajde, marri lesh të këto. Po ti ishe na i tjetër qa si thoja, unë në po. Po e po ka këtë kërë, i kam shkruajtur Jo, atë ore, ditë, si i sa kam jo, po pa se bale besoj stoj se të futet. I nisa Po, po, live-in të ato herë, i thash hajde ore se po bëj shaka, e kupton? Ore nuk Ore, di i se jam zure, shiva, po, bëhet në motrat telefonat. si thot ati, ditë e shqip, si dhe u të shqip, motrët e ty, di shqip ai apo s'dite se më çat karin, ju qifsha ro. Do blinit bëj 5 minuta muhabet me burra se me ju pëlqira s'mere fare, më çani karin aty. Trego mua ti ditë e shqip, ai s'ditë e shqip. I ka kar, më çani karin mua. Po imagjino ta ngacmoj tani si është bërë. Po vllaja qiva moj, po let kam vlla, ju qifsha rob të be, thot se pi alkool, po do pishe se të çani karin ju, po thot. Po babush, mos e u bëri meme, të kam vllare. Po, çfarë thua? Se po ti me bësh meme, o vlla, kur shikosh veten, nesër ti ka dalin babush Berati i qiu motrën i mori para njerëzit me fadromë, ore. Po mira i bani, po ti. Ta qi familjen më pillën ti, pa din që shandi. Po ere E, më dua po. që na bëj kështu mirë me pa, po ti ku vete me gruan ti, mira jeta të tjerë, po ti ku e çon gruan te mua ti. O, zoti i madh s'na gjeti. Ara gloku se s'të lë jo. Më them diçka unë, e di pse profesori vlla është më i shëndosh se neve. Është intrigante i me rob të shtëpisë i të këput me qetësi. Është më i shëndosh se neve. Jo, ta them unë pse. Se më qi vlla. Po i uruari ti. Po ne kemi duke qirë TikTok. Dere po ti qa bëj live atë ditë, po ky e di qa bënte live partie ky profesor, qite live ky tjetri. Qa bënte? Bloku qite live, ika, unë ika vlla thashë, ti do të gjoj ti qime rob. Po jo, zobra, jo, dhe thjesht e kisha shtrirë, valla. Po vlla qa jo ore live kjo, o vlla veç ik muzikë tash se po dëgjohesh ti, kam vlla thashë. Ajo, au. Po, po ore, më ke kap në një pozicion të keq, valla, sa kishte ardhur kishte hyrë përsipër. Po vlla ishe me atëherë, që të kapa un pozicion të keq, o vlla, qa po Po vlla, jeni në TikTok të e dëgjojnë 1500 veta, re. O, ore jeni mirë apo jo? O pa buço, qa mua bëni Po vlla, fliste greqisht ajo, o që dose, dose agapi mu, thashë, qa të Qa po pi, o vlla. E, çfarë po bëjmë? Time, nesër po nuk e gjen vetën në mbrëmje, unë e heq kokën. Ara Po, po ti si live po po bash goli ti Se di, po ara po, po. Vendi mi Ore të kam vlla, re, po mos bëj mua ti po bëj mua sikur po flasim privat, o shok. mu zitova. Po, ore, babuç. Drejt do Si, po, babu. o Hugo. O, Po si tregon të gjitha, valla, se unë e bëj të live im që kam 5 veta, jo këtu, valla. Edhe edhe No, çik babuçi do filloj do bëj llogaritë e muajit. ore. Vlla shko, po unë borx ta kisha ty po kapja muhabeti pe bythe? Ore unë si, si Po do pa pale, o punë Po, no. tjerë. Po s'na gjeti. Po Po je, ti ma po, ke po, çua vllai ti po s'ka qenë vllai këtu Ore, se ore, dale ti. Ishin ti dje për një drejtarë pyetje, aty, po, ka qenë dhe Bush, jena mega vlla. Ore, babale, mos do të los, mos do të los në një lojë tjetër. Nuk e pse di emrin. Oh, shna. Po ku jenë të qoftit aq qia dhe modrën pidhën të megjithë jetë të varti, se jemi kështu me, me, je edhe kështu ti Ja. je gango, je me adresë fake. I ka të të E qiva kuptuam, familjen e- pidhën. E kuptuam se se jemi kuptuar. Shkëmbëlleva familjen, motre qirë. Kështu E po forta- mendoni ju. e forta ishte Gjonere Babuç. Qifsha E forta rrasën ishte të, Gjonere. të fuqa kallamarin Shkon te gojë. babari jam unë. Mos e ngazmo babuçi se do të mërzitet. Jo, ore thosha unë aty. Ore, unë për zot të tregojmë si qertë, unë prishte gojën e për sytë e pa dhe s'duhet bëj gabime me shoqërinë. Një o, po. sekond, o vlla. Ishim atë ditë në live-in e, edhe me babalin unë këtu ore, në WhatsApp. Mos thoshte ai me babuçin, o vlla, thoshte se mërzitet kollaj. Jo, ore thosha unë, me ka shaka babuçi po mban lojën. Ore, mos thoshte ai o vlla se do të mërzitet ore. Vlla ti e ke bërë Ore, punë se thosha po unë se ku një të vjet babuçin ti duket ai po e mban lojën. Kur ti ike? Po vlla, unë e mbaj lojën kur është të mbaj, po ti e ke punë, o vlla. Ti ti bën lekët, pastaj vjen do të pjedhësh në neti, o vlla. Ne futemi për qef, o vlla. Mos të ka parë vetë babali aty, që kur i bëri i famshëm, s'të ka parë vetë babali aty. Ke filluar fillimin u bëre i famshëm këtu ti 3 ditë babale babale, ti s'pash me audio, që kur kërcite Luana ti ike ti. Të pash me audio, na kapet e tufën e Luanave andeti, s'të pash me audio, Ore, po i madhi, i keni do bërë lajmëron. mjët Belialit live. Ore, Ja, e di- modrë. E di e di e di çat e di çat besh. Mbyllë live-in dil Po se do mirë, me besh thonë, me me famë mos i kemi edhe ty për Jo, jo, me Po, famë, do imagjini që rohte shtëpisë ja shkërdhejnë motrën pill. Ja shkërdhejnë motrën, ja shkërdhejnë motrën me Beni vërtet. beni çik follow babuçi do çuna. Beni çik follow se do të prisja. I ka njëri, i ka njëri, i ka njëri mjutin në Belialit. ore. Do të më bëj Po gol. s'ka pse të jemi nadhën e shok të zotë. Ça babuçi është. re. Beni follow çuna se është i ri ky djali. Ha, më lërov shko pacen jo, ha, më lërov. Do jetë prurje në TikTok beni follow. Po vlla, po ti po më bën me me mua, re, vlla, se ti je për të nxjerrë syteve. Po vlla, më ra cigarja në kokë, vlla. Po profe, po profe, lere, lere vlla, lere se është nitur, është nisur dita të sot, lere amana. Te çka ka? Po lere vlla se ngelëm, ngelëm duke qishur mëngjes aty. Aman. Çfarë thua, o vlla? Po ora kemi Po kemi Beliarin qik. ku e zot vlla? O Beliar, do ai Ne nuk e di ti babuç. Po vlla, i ka follow ti thot qiri, alli madh që nga dhe kjo punë. Jo, jo, Beni po, follow po, çuna, beni follow të gjithë Po babuçi. bale, ngele duke bërë blok njerëz nuk po çan njëri ty. Po edhe kush ata që janë live blok i keni, ç'a Do ç'a më flet, kujton? do më flet dhe mua në ismar. Po vlla, okay. Arë se qiva motrën, hoqa të gjithë mjutit unë. Ore Po, kaluan pa, pa, kaluan një 4-5 kaluan një 4-5 veta këtu Një e prasin pjellë rotë, qiri, vlla. aman na liri ata. Qira, po bëj follow me gjithë mend ata, me qisë kosë po. Komentoni çuna, hyni te live-i babuçit edhe komentojni zemra të gjithë. Sa i mirë. Oh, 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 Ramazan kafsha. Gjithë zemra për babuçin, komentoni si është zemra. Urojni mirë se ardhjen në TikTok. Tregoni pak tolerant edhe ju, tregoni Po pak. tani edhe me vërtet, jeni. 500 te 500 nga unë, i bëni çik follow, 500 nga proka, 500 nga unë, i bëni çik babuçit edhe gloku follow, të gjithë, hajde. Pre, ore na bëni ndonjë follow mos e hapim ndonjë kamerë. o. I dhua këta dallavera gjithë e presori terme zebra, a më lërofit të pati. Çojni, çojni të na një kështu në një lule, në një gjë këtu ja. Zemre thot ky tjetri, Rosa, Rosa, faleminderit. Urojni mirë se ardhje çuna të gjithë. Po vlla Mirë të se terme erdhët TikTok. zebra, o profesor, sot i bej screen me qif shkot të bëj mo. Ha, Rosi dhe ju ere, mire i, po dhe ju ma bet golin e. Dale. Kurse, e, i ke çoni, i ke çoni, i ke çoni çik shpejt aty të edhe edhe gloku dhe babuçit në kuror në ana ime. Ç'na gjeti. Ore. Dale, dale, E bu babuçi sonde, Mariza. Dale. Ale. Sa na bënë, vlla? Po, Shtype. ore vlla, e bet e këtere. Seriozisht? Po vlla, ça na bënë, vlla? U, po, Seriozisht, po po më pra daj tha ty shkele që ka tere? Shiko me të futur, o vlla. Kaloni na Po, me të babuçi futur. çuna. Edhe su, suportojni çik E. babuçi se është në fillimet e tij në TikTok, se më kujtohet vetja ime kur Të u gjithë fillim. E, të gjithë ata që shava që Po pa që se kanë inat. Vera se më ra tensioni, o vlla. Gjo, çuna burra goca gra. Për mua është la e fundit se ika. Vazhdoni. Ore babale, dale të suportojmë çik babuçin, o vlla, se është Jo. një O TikTok. vlla, ça suksese filluat dhe ju e, këte dëgjoni ju, o vlla. E shikore na i bën me Shkoni edhe na globo, vlla. Ore ky kishte e na i bën me Të na i babuçi. bën me hile po unë. Babuç. E, mos O vlla. Mariza po kërkon kafen, o vlla. Do t'ja japësh se ke lënë kafen për gjithë. O vlla, ja japim kafen e asaj, po ku pijet kafja me atë në darkë e pijet, se në mëngjes më del pija mua. Suportoni çik babuçin çuna, suportoni çik Ore, babuçin. që qa bëjnë këta, ore, filluat ju të dallaveret e profesorit, suksese të gjithë më lërofshin, po Edhe patë. gjithë urojeni suksese në TikTok, suksese në TikTok, edhe suportojeni Rrini. pak gjithë bashkë, çuna dhe goca. e rri- Ore, qa po Rrini bëni, po nisi- dëgjoni profesorin se ka pirë, o çuna, qa po bëjnë, sho suksese tëra ata, o vlla. Babuç 2 sekonda. Rrini vlla. tjere. Rri. Rrini nisi do marr me kut. Në gjë mua Do marr me kuçe kuçe. blok gjithë kur thot suksese. Po vlla, po ku i bëj dotun, ata ikin, ku i kam dotun? Të gjithë zemra, Bartë do ai tjetri, a më lërofshin. edhe like. Të gjithë të babuçi çuna. Mbështeteni pak se ka nevojë Nuk e kuptoj, nuk e nuk e kuptove ti çfarë. Po vlla, u Nuk e kuptove ti shushata, çfarë- o bloku, qa të kuptoj? Nuk e kuptoj ti Nuk çfarë gjani bën gjë aman. Duhet i bëni me vërtet vëlla babuçi, sa të rritet Nuk e i qiu modrë, e mori TikTokun para, e hap të shtëpisë si padron, gjoni çfarë kuptat. Nga ku? Ta dini. Mos më foli të s'më thatë pasaj. Për sa Suportoni. dallavere se, ma shikoj të termë, bëj moderator të tjetri për zotin. Po, kërkojni, bëni moderator, të jeni moderator dhe babuçi është Ore, le se do t'i e le, meqense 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 na futën si fillestar, me meqense na futën si fillestar, tani do rrihen vlla. Kaloni Po. çik, kaloni te babuçi. Meqense na futën si fillestar. Po bale, po ti hap dritare zakonisht, pse u futëm live sot? Shikore, 110 veta, çuna. Tani sot, Bëjeni live-in e ose tek babuçit, live jot, 200 veta. ose tek blogu, ose te profesori drejtare, se unë unë e mbylla. Po vlla, mos më Ore, quani tani do mua, po rrini, ju me që se na- ndeshjemi se peshakaj. Po babuç, Çojeni mos, 200 mos, babuç, veta live-in e mos, mos, babuçit. tani O Belja. tani është momenti, tani është momenti, tani është momenti t'u tregosh vendin vlla. Mos thuaj mos gjuani. Po, Tani vlla, gjuani, mos më kush ka quani inat mua tani? se Gjuani. Mi rrifni pak, mi rrifni Një pak. sekond, çuna dhe goca, kaloni të gjithë tek babuçi, më suportoni pak, e kam shok shumë të mirë, sapo ka ardhur në TikTok për të bërë live dhe lojë. Ale. Po vlla, po nuk erdha me kamion. Vlla, më bëri golin ore. Ore, po mos më quani mua, ro vlla, se bën shaka i, vlla. Qa po, po, Kaloni se- E plakut sot e? Ore çuna Jo, pa kujtë, shumë do kujtë. thoja si do thoj. Mos më gjuani do thoj se është ditë e parë i vjen zor. E, u që ishte kjo fatkeqësi shpikton sot, e, vlla. Të erdhi me kamion suportoni babuçin thonë. Ore, qa po bëni se bën shaka i, ere se më nxive jetën e profesor, më lërof kopaqen, bëjmë. Po në ishë, suksese të faleminderit, faleminderit, gëzime ju arqa, faleminderit. O, që janë bota sa rahat. Po s'ka tash të merre me TikTokun, e po po të futem unë me atë rigjiun me mjekër dhe me këtë qerozin, po që se doni të qeshni realitet, e bëjmë ne të qeshim gjithë ditën, po vetëm mos na shani, se për të qeshur futet shoku që Yeah, të I know, dhitemi të I know. qeshim. Ale. Rob të shtëpisë It's babuçi. okay. It's okay. Babuçi është i vetmi shoku im që duhet të rri këtu mëngjes deri darkë me mu, edhe t'i vej live 2, 3, 4, 5 mijë veta. Pa për të qeshur, po, po ti mba me live i tim atëherë për një javë e çova faqe direkt për një javë atëherë ishte vetëm rina 1000 ca veta, po unë prandaj dola se fillon po gjuani këta. E s'u futa me atëherë. unë. Beni, Po, pra, o çuna, beni follow gjithë, lerni që ato do je. Beni gjithë follow. Vazhdo edhe herë gjynë, po se na lek për gjysmë të rrëkaj. Po vlla më gjuani herë. Ore çuna, ik suportojeni pak tani, seriozisht e Ore po kemi. më nxive jetën, le të gjuajnë ty, çfarë do me mua, po. Po kam qenë vetë si puna jote dhe kështu të bëja dhe unë fillim. A, më qifsh, po. A, më lërosh po pasi, a. E, o profesor, po ta disi babuçi ka qenë një nga të parët fare që ne rreshim dritare. Gju kam hapur TikToku fillim Po fare. ne mekeshim atëherë, ne qeshim reale, o vlla, ne qeshim. Po valla kam ne gati 6 muaj, 7 muaj veç kështu dritare, s'fuç asnjëherë nëpër lojra në botë. Vetëm qeshim. Po normale, po ba me veten ti profesor, kur je te portë shkollës, shoh si u bëre tash profesor. Po, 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 po. Po po, po tash i ke ecur ti vlla. Tash i ke ecur. Tash i çalli të kesh, nuk ka me perdi, ti perdia, e kupton? S'ka me perdi vlla. Ço ça bën ky tjetër, Bravo, vlla, po pse bravo, më quani Shqipe, fare shqipe. E, mirë, mirë, e kam mësuar lojën, a bën dhe snipe. Bravo, A, si si, so- profesor. Shikore babuç. Dhe strategji. E shikoni re babuç. Na E i qif koskë. Po çuna, babuç, pa do- një screenshot, kjo është loja e parë e babuçit që ka fituar dhe Do loja të thënë, hoqa Virgjilinu. Ka, e, ka fituar me dy Jo, tani. TikToku me profesorin dhe babalën. Po babale hap edhe një lojë se kjo do jetë e fortë. Edhe se qime motrës. Po, po, Hap edhe një. Hajde, më rikaj. Hajde. A, qa, gjasme s'do ti babale, më rasët golit të dyja vlla, te ty që Jo, ka më rëpë tjetë dhe ike ta mbyllë për zotin. Tani se tani dëgjoni o çuna, tani i doli turpi aty, do thoj dy lule, dy lule, po se. Jo, jo, nuk thirë mu fare. Era fillua dhe ju ta shia për zotin se ai bën ai është dallavere, o vlla. Pa i shyqy që s'po los andej, o vlla, se kur s'ka qa bën ai vjen këtej në Alagjajon, e kupton, vjen afukarete. Kur ka nga vete ai, kë fillon a luant andej ai nga tigrat, e kupton, po sot ka E di ardhur për respekt afukarete. tim, o vlla. A ka mundësi të ka ju të mirë të kaloni çik nga babuçi vlla se pastaj na të veta. Do të thonë që na Po lërofshit po paçe do kaloni çik nga babuçi vlla të bëni tre pikshat. O sa kam qesh o çuna, o po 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 po. Kaloni gjithë andej çuna, kaloni nga babuçi për kokë time që ta shikojnë këta TikTokut e thot kush është ky babuçi o vlla. Tani e pash unë që flet nga stresi, ai pas ka vajt shtëpi tjetër, se ai ti ti del me pamjen atje, ti ku ke vajt aty ti, se s'ke qenë aty ti. E, qenë nga aty, le unë nxitova. Jo, ajo dhoma është dhomë e qetësisë, kur të ke dhoma është dhomë e sharjeve, që ta dishe babuç. Ah, që e me nerva sot. Ore suportoni Buçin se ka ardhur me kamion o çuna. Suportoni se ka ardhur me kamion në Angli, s'ka la lek të kamionit akoma re. Ju lutem. Po më duke vete si ai me, me smart, po me, me smart. Po babuç, gjë tani që ta shpjegoj lojën. Vlla, kam 12 vjet në Angli unë, edhe, nuk kam. Po të kam vllare, gjë tani që ta shpjegoj lojën. Po di, po kamioni si she vëlla. Ore vlla, tani Po vëmë. po 110 pikë. Po ti do të fush dhe mua patjetër me këto dallaveret e tua? Ore duhen 110 pikë o vlla. Faleminderit. Faleminderit ja, shikon, filloi Po duke vlla, dhënë thash ti faleminderit. jo. Ua ça dallaveresh. Ah, kështu. Era Po fillon thash, dhe ju po, era punë. I doli turpi tani, filloi për të faleminderit. Tash ti babuç, është për dy. Giftet janë për dy. Që ta Ore, kuptosh. babuç. Po po, Era, po, foli vlla. pak lojë se po. Tani Foli gjoj pak se lojë. po. Bloku, edhe ti e vlla, çfarë lojë ti Tani plot? u babuç, tani është momenti të përshëndesësh çunat që po të ndjekin, o vlla. Oh, të bësh në i kolti më tash. Po edhe të thosh respekt, o çuna që po na ndiqni o vlla, se po vini njerëzit po rrinë te ty o vlla, nuk të thosh faleminderit ti. Çuna faleminderit, rrosh. Gjuajni tani e çuna se ashtu Jo, do të jo, thuaj. çfarë të gjuajnë, mos gjuajnë jere. Ore vlla, po ti falenderoj Po njerëzit. ty tjetri thot runi fundin, o vlla bën shakaje, çfarë fundi do ruajnë o vlla. O vlla bën shakaj, mos dëgjoni atë runi fundin, ky tjetri thot snipe, çfarë snipe, jo Jo, vlla. tani fundin e gjuani. Mirë ka snipe, se pa snipe nuk bëhet, nuk më lë pa snipe, o vlla. Ara Bilal fillove. Bravo, çuna, bravo. Ore, po kush është ky çuni po cili jetë ky syri pa O mito. U vëmë. futët dhe mua me këto më bet golin e vlla. Po qa goli ti ke bërë 10 dollar deri tani e. E. O vlla, Ore, po po syri pa mjafton trembur, tjetër, e syri pa trembur e babuç, normal që me lojën. Kështu çfarë thot ai tjetri profesori është për ti. O vlla, është vërtet për të nxjerrë sytë ai për sytë e O ballit. vëmë. E, kur ta shikoni babuçin e sy e çuna, ruani fundin Ua, aty. më shef me këtu ti je vetëm dritare të babalja. Po më mos ra Gjoza, më dhurit zoti valla. E, log- llogarit po fiton vetëm babuçi, vlla, s'po i flas për fare. Po vlla nuk duhet fitoj, fillove te bloku, vërtet. Runi fundin herë fillu aty të tjerë të Që që nga i fort babuçi e për kokë time. Do ketë lozur Ah, male rrot po paqen ti muara me këtë të fortin. Do e për kokë time do ketë do ketë lozur para ky se s'ka mundësi e vlla. Qa thua, re vdeksha tani herë e parë, o vlla, ju më bet gol, çka po thon? Ore po mirë, po s'keni trupi, po edhe Glokun keni lënë 10 pikë. Ore vlla, Keni- Ore vlla, po ti e kupton tani, nuk ju s'po e kuptoni akoma. Babuçi është aq i famshëm sa fut lojën e parë po urret tek pull, vlla. Fillua këta të tjerë të shyqy që erdhe në botën tonë të TikTokut. Era vlla dhe ju kisha Tregojeni çuna, tregojeni mirëseardhje të gjithë, të gjithë komente pozitive për babuçin, zemra, gjëra. Gjoni perëndinën, vlla, se është perëndia, i qa keni ilaçe, kështu depresioni, sëmundje, avokatër, meri profesorin. Në 1.5 sekondat e fundit hy dorez vlla. Temën e bardhë, për qa doreze, thot ky tjeti, a mane, fillove edhe ti. Kujdes fundin o çuna se gjoni sekond o çuna se ashtu i flet lojës ai me Terezin në stil. O vlla, unë s'di ti flas lojë, se i thot foli lojë, qa po flas, po Ka flas gjë lojë, do mësoshe babuça, apo kisha vazhë vlla, s'di ti flas, po s'ka gjë do mësosh ke. Tani tho filluan ta thoj faleminderit pak, no vlla, po qa po thoni? O vlla i ben ky dallaveret profesori, ere, për sytë e bardhë. Lojën tjetër e kemi me dënime o vlla. Oh! Nika unë ere. Po bëjnë atë një reklam. Po tregoja çfarë reklami ke bërë. Po, po, po. O jo. Ore snaj. Snaj po ore, s'na mbytur. Jo ere, le ta marri vesh të ndalojmë. Jo, një sekond tash. Babuç jemi një me një do bëjmë finalen. Po syri pa trema, po lere, Jo, ere, po pa i qa. ka, i ka tash jo profe. Ore babale, po dal bëjmë finalen, të kam vlla. Po vën më ja. Dalet Ore, bëjmë babale, finalen. Po, po, po na le këtu me Edhe rëndësi. këta filluan një me një edhe këta të tjerë. Do vlla, po profesori dëgjoni ju që thot një me një ere. Një me një Ore tash. babale. E vlla. Po dale se ty do të mbin flokët tu, vlla, po ndite një çik me ne. Po këta të tjerë filluan të një me një. Po Pranojeni, pranojeni çik këtë. O vlla, unë bera. Sa i fort është bërë, do të na rrajnë të Do treta. ta rrafesh po do ta rrafesh të treve, o vlla. Ore babu ç'a bën, o vlla, do ta rrafesh të treve, bro? O vlla, i kam me rob të shtëpisë edhe kjo lojë lere një me një, dy me një, se se ai po e bën dallaveret, ma futi me Terezi sot. Edhe ju, mirë, mirë ky vlla, po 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 bëni goli dhe ju, hape hape, njëri kështu, Mirë. njëri ashtu, ë. Po babuç, po ta tani është momenti jot që Kaloni nga të fitosh. babuçi o çuna. Alban, Është me tre. po kene biznes pastër vlla ta bëjmë, po kështu vlla nuk Kaloni te Ale. babuçi o çuna, please, kaloni Zoti te inshallah babuçi. dhe mbar e tesën, po nuk Kaloni gjuani te babuçi ore, u Isha marrë punë mua, mirë. kupton? Qa thon këta të tjerë për të nxjerrë syta, thiri mendjes thonë o Po babu. user Detroit, ku jeti? Ku do ikishe drejt? Po Ku di ku do ikishe? Babuç der der tani Ju babuç se- ishe i mbrojtur. Der tani ishe i mbrojtur se ishe S'ka me po, mua, po si, tani s'ka që pa, kundra mo. meje. Një qenë. Po qa u bere, va, unë se di qa është bere, po. O Alevisha, o çuna dhe goca. O babuç, edhe kanë ai bere babuç. Moderator, o vlla, bëni Po për të moderator. plagës ne vllai me lojra fillove ti vlla, po ky dallaveri ore ai Je, njeri po ai e besi. tek pulti do na rrafesh ne treve, o vlla. O vlla nuk dua t'ju rraf, unë dua t'ju shoh sa më lart. Nuk jam profesori unë o vlla që e merr famën ti ty dhe zhduket dy Jo, javë. zemër Një për javë- zotin shty, e marr. Për një javë e shef këtu këtër, ja këte që E besi nuk sa më vlla. Dhe i ke vënë rretin në live e serioze, qa bën? Një që s'të s'të lexon komentin poshtë, po mbavi dorën ty gjatë më lexon mes Gjasme, gjasme, gjasme kuq është kuq e shkruajti, o vlla. Po da, e, po dale, po kur thot. Do të tregojemi sinqert. Më dëgjo, mos më ndërpri. Ai po ti Hajde. dëgjon. Po, po, po. Dëgjo vlla. Tu mbush E, mendja që ti nuk e njerëz dhe unë të dua vërtet dhe unë nuk ndryshoj. O vlla. Po i thot ai tjetri. Dhe dëgjo. Si që i bën në jetë, ish më veti dhe seriozitet. Po pas nga studiuar babuçi, i erdhi të na marri famën. Po mirë atë. O, më qif shkos në famën tënde. E, po si ja bën, o babuç, babuç, si ja bën, ja bën me stil, ë, vë dorën te balli edhe ke pas Dëgjo, thot, ka dy orë, dëgjon këta të tjerë se po të marrë sy ai nuk të dëgjon mirë dhe kështu të dëgjon me vëmendje i kur kokën, edhe dëgjoj sekonda, shi më lini të flas, thot, mbaruat se ju dëgjova, thot, po. Unë, thot, unë nuk ndryshoj për asnjë. O njerëz, një sekondë se u upload, o çuna, o çuna, harroj muhabeti seriozisht, e kupton, e harroj muhabeti seriozisht. O çuna, na iku loja, o çuna. Ha, më qi kockën, thashë, ti ishe i profesori serioz, thashë. Që e kam fansi jot, po normale që e kam fansi, kam shoh për me. Po. E Ha, dëgjoj më çfarë qi, po, në pjesë ishim shok, po merr edhe fans, e? E dëgjoj. E dëgjoj çfarë thotë Stiqi dhe babale. Babale Stiqi thotë që më duket se babuçi e bën me na i ka bërë me hile thotë. Ore, qa thot Stiqi e vlla, dhe Stiqi s'po Po na i fut me, po na i- po na i me lojën me hile thotë. Ore vlla, babuçi ka I ka ardhur pikë falso, mire ka kaj. studiuar. Yeah, I'm është good, I'm good. How are you? Good. U fut në live, Zamani ask about you today. audiencë na mori, So, Mos me ballit. fam you better come mori, here in K-Wing. lojra filloi. Ore, qa do fitoja, fillu aty, jo, nuk do të fitoja, po ai është për të tjerë sytë, ai është dallaverja dora vetë, o vlla. Edhe Ai ka ne me gjeti një 3-4 ai që kishin mbaruar punë nuk beshin me, gjasme do t'i shëronte, kupton? mos fal për ato gjëra, mos fal për ato gjëra. Jo mos për fal ata të të shu, po, po je për të nxjerrë sytë, o vlla, kush të jep ty ti je për Jo, të jo. nxjerrë sytë. Jo, jo, e thot për tjetër gjë ai profe. It's okay. Po them për tjetër ata, gjë, për jo ata ashtu të se me do. Yeah, tomorrow, yeah. Jo, jo. Po jo, po këta këta të TikTokut, këta do You të ask rregullojnë. Screws to come here or not? Do të rregulloj pastaj ti babuç, ja prandaj ke ardhur këtu, të më japësh një dorë të më ndihmosh. Don't worry, it's okay. E për e qif shkockën, ja. How is everyone? Yo, Jungo, don't forget tomorrow, go to the Bedford, the guy, Kujdes Të- fundin, babuç. laundry guy, you know that. Po lere futin, ti i lojë. Ore kujdes fundin thuaj. Can you hear me or not? Ore, qa futi do ti? Kujdes fundin atë në Okej. babuçi edhe pse. Tell, Bëni snikura. tell him to send this money over here, yeah? Mendojnë njerëzit, syri pa And canteen. Oli. I have some canteen here and some money in Falenderoj. this account. Ke goxha njerëz për të falenderuar aty, o vlla. Oh, qa thoti? Filloj pse e vëllare, ma veti jam, unë s'punoj tallava, o vlla. Thank you, bro. Është futur është futur me profil të dytë profesori anden aty po bën tap tap o vlla. Ai ben ato gola më duket. ere. Po vlla, vlla, falenderoj njerëzit, o që i shikon pak listën aty. Ore, dëgjoj sekond tjerë. Ore, shiko Po, pak profesor, listën. shiko. se se ti bove çika te Brunil të ti, është njëra e së murtu në Birmingham. Tu Se se bi fort babuçi. I, i dërgova Po, unë po, mami, 650. E ti u më tha mua, 500, jo 600. 650. Le, më na hapen lojat, kam vlla, për zotin. Jo, ika unë thash, ika, vazhdoni ju, rrini me në dritare që se doni, se unë jam të mbyll herë. Jo, Ore, do ri babush. dritare, vlla, s'kam çfarë Ore bëj. babuç, Rrije, babush, po ashtu po vija ndaj më vonë, se tani kam që punë për në dy Ja. minuta. ore babuç, po pse nuk e ke bërë follow këtë skrapaliun? Se kam para vlla, për zot, po se unë ti e di që unë s'e kam Ore për po beje vlla, i komentoj o skrapaliu. Po jam Se duke kam vlla. bërë 30 kush e quan. Ha më qifshe tek mos. Ore skrapaliu, ore vlla mos. Ore, se shkoni mi skrapaliu, vlla, kemi shok skrapaliu. Jo, Ore, jo, po ore, shikoj ti çfarë e di që unë e pranoj follow, nuk jam profesor. O, çuna, o profesor, o babush, ika Po, në çuna. Pra se ri këtu më kema me Na, qishin po, po, mere, po. sa të kapi këne jakullore. Profesor, mos më gjuj pikat e legenit, është. Ose kokër pikat. Okej. Po skrapaliu. Hajde, na dhe mi bosh gjithë çuna, goca, o gentleman. Natë më bële. Na, Na do babale. Po çfarë natë? E po qysh. Po ti nuk e dëgjoj pse ta tha po e nuk e dëgjoj pse ta tha po skrapaliu. Ta tha se është 30 nivel, e kupton. Është vetë ky. Ore, po na ishte lojë, mos na i lete figura këtu, se na dore bojën, të kam vlla ishe kështu, po vetëm ishe si fort. Pranoje. Sa me loja për zotin, mos sa me loja. Jo, nuk është loja, është për te që këtere, pranoje. Okej. Është ky qysh. E shikon. E shikon shpëtove tani. Shpëtove tani, nuk do mbledhësh më lek. Tiri si pa A faqe. do, a do të të bëjmë një surprizë? Ha një, çoj një luan se kam qef ata luan të tu. Një blok, mbylle dhe ti live-in, ta mbylle unë e të vjen te njerëzit e babuqi. Okej, valla. Kaloni të gjithë andej, kaloni na babuçi të Kaloni gjithë. qina e follow, babuqi, follow, çuna se do vim aty te babuqi. Ate vlla se tallaveret që nga brenda sot, po të besit besot. Kaloni gjithë na babuqi, çuna. Kaloni gjithë çik na live babuqi. Bëni çik follow, kaloni gjithë na live babuqi. Janë nga tallaveret, nuk do fusi dhe mua këta. Edhe unë po e mbyll, çuna dhe unë po e mbyll, shumë faleminderit gjithëve. Hajde kalojmë çik na babuqi të gjithë.